Shohim të tjera zhvillime, zbardhet vrasja 25 vjeçarit Giuliano Bullari në Babic të Vlorës e ndodhur 5 ditë më parë. Arrestohet autori dyshuar në Tiranë, 39 vjeçari Bledar Selmanaj, policia sekuestron armën e krimit. Dyshohet se krimi ka ndodhur për shkak të prishjes të pazarit të drogës, ndërkohë që viktima dyshohet se udhëtoi drejt Vlorës së bashku me vrasësin.